Kujen e shohim në mesela nga Ari Maps TV, unë e vdjarë, sot për njëna Minecraft, për këtë edition Skyblock. Këtë ja kumë njësë shumë herë me Almirin, po nejse, për ja qësë të këmë për me maru në adhër portal. Që që shtëm. Ja. E që isim edhe këto. Këto. Taj duhet mi morë shumë gullë. Që shumë për njës në dullë. Që pëqisim pak dërët ose pëqisim për me bu matë modhe. Këtu i kam edhe një 64-she. Veç pak shumë këthin o pak. U këthim shumë disa e qita tukën. Hadi tash për këshkujna me... Mi morë da druna. Ju, druna po gurë. Na vim për ato gilindera për më smero. Që këtu. Tjerë shëj pak zonin. Marë të në nëmet, në nëmbëll jetë nëse. I keni po në ashta shok videot me Almirin Rocket League. Që e ku mujtë 3.2. A i përshkujna veç pak. Nuk bina veç ka përmesht e prejka. Që edhe në nëmë në metën. Veç pak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Që shukë veç edhe 6 gurë. Që edhe këto ndërtu, që kjo nuk mëna me ndërtu kurveq. Edhe kjo nuk mëna. Që shukë e rëthum. Taj nashta në pëzutin tjetër mëna me rëthum. E që pak shok këthejna prap. U këthim shok prap.
Vesh pak të këshyrajt këmë trunat, po. Vesa për fillë. Ja nisëm në shpi vesa për fillë. Ju këto. O, ju shok. Këto nuk jena me bo as me kodjom as me sem, vesh pak, vesh t'ju të regaj. Le po shkojna me marrë këto. Ram shoka pet. Ihu. Një, dy, tri, kote, pelesh. Dhe që dhe që kjo në duhet, ose pi morru krej shuk. Dhe me shuk të mi hek se këtu sa plej në avin shuk. Qa dhe apple. E hojna. Që? Që tri sapling që në radhën ajo një shok. Arë për qesëm edhe këto këtu. Dhe se të rritët ajo, na për kërinë është pinë që shukash. Që edhe këto i morëm këtë dyja. Që edhe me sapling në ra. Që po të në shukë më na u hekë një mes nëse zga daj. Oh, shok për pak rom. Ah, shok. Bret. Do në me mor edhe gilindera kër në me bu. Për mos më ra.
Shok në epizodin tjetër, në është ta që moj bëj flend, e ndërtej edhe e maroj në nether, nether portal. Më spore këtu shupi morëm për ase, për me rrethu tokën. Deku shru për palizje. Nuk anë ikdo sa në shruk për nejse. Sa nuk u bo. Është pak shumë t'i kthej këtë. Gabi me shumë të qitëm. Të shokë e krejtëm edhe shpinë. Këtë në qërë shpja bëj, po edhe u ka dollë. Edhe shokë që edhe unë kanë hupë. Atë unë kanë hupë. Senëm veç musa rënë me bu like, share, comment, subscribe edhe shihëm në Skyblock-on tjetër. Tung tung.